Se cili prej nesh ka dëshirë që t'i ketë ruajtura kujtimet më të bukura të jetës. Kur kthehemi pas për t'i kujtuar ato, mendja na shkon me njëherë në vendlindjen tonë. Sa kena nisht me dal në plan, në linjen ku kam linë e rritë, edhe marrë edhe gruan me vetë i duket, edhe dy nipa, djalin e djalit edhe djalin e vajzës, do me dal për qef, me dalë një kamre ati venit, që da kena kujtim. Sët nëllën atë ujt e zhyllës në prekall, ra me më fresku pak, me pi uj, që ashtu uj shumë i mirë, edhe tani po përgatitën amonis për pjetë me kaluën e përkajnë kirit, me përkirit, dhe me dalë planë. Shumë prej nesh, jeta i ka detyruar ta braktisin vendlindjen tonë. Jeta në qytete apo në emigracion, na ka imponuar që t'i harojmë apo t'i kujtojmë krejt rallë traditat tona. Të harojmë të shkuarën me vuajtjet dhe gëzimet e saj. Të harojmë historinë dhe trashëgiminë të parëve tanë. Në vitin 95, në 12 qershore, kemi pas një fatkesit madhe si fisi dotaj, ku djali më shqyur i fisi tonë, Marash Lera bani një aksident tu në këtë kodërë, i cili ishte me vlaneve të Pal Lerën, Pali për fatë mirë pështoj, por Marash i vdishë. Kjo ishte një dhimbje e madhe për fisin tonë, që nuk do të harrohet kurrë.
Nga fundi i shekullit të kaluar, si shumë e shumë të tjerë, edhe ndue Vat Lera, bashkë me fëmijët e ti, i latrojet e të parve në plan të Dukagjinit, për të vendosur në qytetin e Shkodrës. Kaluan, fëmijët u rritën, u shpërndan dhe u larguan për të jetuar më mirë. Tani ata kanë krijuar familjet e tyre dhe jetojnë të lumtur, por larg vendlindjes, larg shtëpisë ku lindën në plan të Dukagjinit, larg prindërve të tyre që tani kanë filluar ta ndjejnë peshën e viteve. Ajt prashne t'i edhe miru pashem, se t'ash po lila ma vorë, se t'ash i lajt vorë. Babai Ndue dhe nëna Luke kanë shumë arsye pse të ndihen të lumtur, sepse 6 djem dhe 3 vajza që i patën i rritën me vuajtje dhe halle, por sot ndihen krenar për ta. Mundi dhe djersa për t'i rritur, për t'i shkolluar dhe edukuar, nuk ju ka shkuar kot. Por përsëri Ndue Lera e ka një merak. T'ju lër fëmijëve dhe fisit të ti një libër të shkruar mbi historikun e fisit të dodajve, për të cilin po punon me përkushtim. Gjesh! Në gjesh. Qa ke shkrujti to? A ty kom shkruje në zjarjen ku në babe jem ka vdek.
Unë të gjysh, që ke shkruj? Aty kam shkru përsa i të kon jetës ton ku kuale babe jo. Nërdimin e shpis, mirëvajtjen ton, ato halët, vojtjes, edhe të mirat, që kemi pasë. Shkur ke fillu me shkrujt të shënime? Po, gjysh shënime kam majtë shush prej kosh, 20 sa vjetë, po fillu me shkru kam tash 2 vjetë kapak mështu. Edhe kam qu dheri afer për funimin. A ka me të dhe shumë pa për funu? Pa tjetër, do këtuat. Ideja dhe dëshira për të realizuar një dokumentar në trojet e të parëve të tij në plan të Dukagjinit ka qenë një tjetër dëshirë e tij. Disa vite më parë, kishte menduar realizimin e një dokumentari të tillë duke patur me vete edhe djemt, vëllain e kushërinjt, por siç duket kjo ishte e pamundur. Jeta i ka shpërndar mjaft larg. Ata jetojnë që nga Greqia, Italia, Anglia e deri në Amerikën e Largët. Por një ditë e torit të vitit 2014, ai e mori rrugën për të ngjitur atje, atje ku krojet rrjedhin si dikur, atje ku është shtëpia vjetër me oxhak, atje ku janë stanet, bjeshkët, livadhet, në të cilat kaloi shumë vite të jetës së tij. Parak për në gjohë që ke dosht edhe nuk ke mund dosht me gjeta, me realizim të aman. Me përgjësi, ja kom arrit që dhimit dhe dikun, po si do kjof që zhona kom qef sa ma shumë me zbërthy historikun e fisit ton, e të parve ton, po në përgjësi mirë kam vec. Besoj që do t'ja arrit që dhimit për t'u knashe dhe ju, Brezdi që vjenë dhe njërëzit që mund ta shikojnë. Në do që vëtë bërë, është një gjohë shumë e mirë për brezat që do vinë në parëmën dhe në ditë historikë në dojë. Së dhe kjo ofë, mirë është një ditë njëri u se nga vjenë. Do të qëmë dhe të shpija. I kure këna pas për vitë shpijës, po. Do të qëmë dhe në qëmë. Thank you.
Mirë se ne ka bashku Zoti në trollin e babës e gjyshit e të katra gjyshit e tonën që ja kena këthu e ka herë shpinë në ti vendit, po faleminderë Zotit, shokve të dashamirve, e miqve, si ne u dha mundësia dhe herë me dalë me pa vendlinjen tonë, jetesën ku kena pasë, edhe falneroj edhe dajën tem Lullën Shprishën që merdhen nim me pa këtë vendë dhe herë e mirë se u kua pru Zotit tanët e pa që faqen e bardhë e i pa që me jetë tanë gjithë ku i kini tu gjatë jetë apre të Lullën Shprishën. Jo, li përdo ka ishti mirë se bashkum pa që me jetë nëj, e mërësi, e të natë mjërë të zëtë. Gola. Gjeta mjërë dhe bishë me dhe rëfim të ndrishë një mjërësë të jemë në vëta. Por shjetën, mjërësë. A privë zëti marë, e shala vëjës marë brezë pas brezë. Mokë dhe zëti e trujë. Gjeta të mëzikë. Gjeta të jemë në vëta. Gjeta të jemë në vëta. Qëmë që tukë allanë mundësia, po pa, në pas kur vjenë, me lanë marësi, atje, mojë. Faleminderës, Zotit e faleminderës juve. Faleminderës për tanët. Po gjithë nuk joftë, një shamje për juve. Pa zilë. Tu prifë marë mërdoj. Gjithë të i marën, gjithë të në ujë. Tu një tjetë për tukë. Tu një tjetë për tukë. E ti ishë mënerë qoftë dhe duke rishti. Gjithë mërë jetë. Gjithë mërë jetë. Mirë se t'kena zhjetë kërë bungoja. Mirë se t'gjemë dhe t'yshtë t'i e. Ti e që i ke dhe zëtë t'i venit. Ala nuk janë ke këtë në shpilën. E t'u një t'jeta. Ta bo një ka vetë, në fakt. E një t'jeta. Në kërëm një atë sofën. Kolla ka vlerësime të fishta për këtë punë. Me dhe në kjo fledo Krishti. Për zotën mës të shken kolla nuk ishtë shkëtë. Shëse si një mirë. I shodha këna zotin një. Po, për veçan ditë falenerojmë me klasin më të mëllë prej zemrët për këtë organizim edhe për këtë faleminerës zotit. Dark si për në organizotit. I shodha të marë zotit shnetin. Ju për organizonit, po. Edhe bashkurashtë. Unë jam bajë tje si shkaktar me i bo këto lojna. To një tjetan në humor, po. Tjetan mira. Zotin mira. O, zhjel të në mërë një. Paska fa më t'lejo. Se dhe Frediku ne paske pa maj mirë. Ka më nështu si që kena pas sakot. Mirë se gjemë për e marë. Mirë se e rrë. Rrë jam zë marë. Gjëtë të marë. Në bashko më zotë i shtotë për e marë. Uja. Kimo më zotë. Ja prit zotë. E ndosëm tonë ose si vjetë po? Tash në rastit dos me... Dos me mendurit. Mendurit dhe në vindë. Edhe i shala fejo e se martesa tjera, po me prullë e vlanë të po. Melt, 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 po e djallë. Këmë një pjeshtë të me, ashtë truni. Këmë pasë më vëllënët me marrë dhe frëkëcani, që ashtë një vlaj joni që ka hisën e venit, tukësët, venit e kena kalu mirë gjithë mundët e.
Kam pas mundet me ardhe një farë konsokullit, po e lajsë pat mundësit, njeftuam janë të tamë. Kam dasht me kene dhe nua pjetra me folë drejt, po si shpa kene bashën të rezije. Lola, shpëll luket ti mëse, ki problem? Kjo flikdua krishti. Gjithmonë e jetë. Se në ardhë, po zhjelë të nuk joftë. Inshallah i keni me jetë tonë edhe ju ku i keni. Edhe unë muat inshallah i kena me jetë fminë ku i kene. Me bashko zëti shtoshe. O, me në inshallah. Inshallah i kena me jetë gjithë. Dhe më goja. Falem ju le. Lu krishti. Gjithë më rejtë. Dhe bashku me. Inshallah e pri zëti marë. Bashko zëti shtoshe. E marë e mira i përsh me jetë. Përsh me jetë. E fejese e ndosma. Kjo fle do krishti. Gjithë mërës. Për javë zëmarë. Gjithë mërë. Për javë zëmarë marë aqë. Bashkë vërë zotë. Gjithë mërë. Gjithë mërë. Gjithë mërë. Gjithë mërë. Po. Lumëshë ndurët. Mirëse u bashku me. Për javë zëtë marë marë aqë. Gjithë mërë. Lumëshë ndurët. Hajde këzuar. Gjithë mërë. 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 Gjithë Aja nui komaren shole te bo E për zotën i tash dhe letër konga dhe mjë është të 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 E u lumë goja! Hajde u lumë goja! Se fa zhjeldën. Ku i ke lënë lënë, da vërë e kërëshë. Ma që ne të me jetë një ati që allë. Jelë. Ati pash me jetë. Jelë. Jelë. Si Luigi Shyti në librin e tij Duke Gjini, rrugtim në Gjenez, ku ka pasqyruar preardhjen e familjeve dhe fiseve në zonën e Duke Gjinit, shkruan se fisi i dodajve ka një preardhje të largët nga Kuçi i Malit të Zi, të cilët pasi kanë jetuar disa kohë në Selc të Kelmendit, i pari i tyre u shpërngul për t'u vendosur në këto troje, në plan të Pultit. Sipasi i pari i tyre doda pati një djalë me emrin Cam, i cili pati dy djem, Prekën dhe Martinin.
Martini për arsye ekonomike mendohet t'jetë larguar për në Kosovë, ku për shumë breza e ruajti mbi emrin Plani dhe më pas Dodaj. Ka të dhëna gojore se deri në vitin 1941 kanë ruajtur lidhje me njëri tjetrin. Ndërsa në Trojë dhe tyre në Plan, vazhduan të jetojnë pasardhësit e prekës, të cilës sot njihen me emrin Dodajt ose Vllaznia e Dodajve. Këto janë themelet e shpis Çoçmarkut, pasi u da prej Pranashmarkut. Kurse kjo ishte shpia e mërë pra Lvac, deri sa u dan Pranashmarku o Çoçmarku. Ashtë djek nga shkjau, kjo ka kenë kullë dy bojshe, edhe ashtë djek nga shkjau 1915. Ashtë muri i arës lasht quhët, që kanë batë partan, gjyshat e katra gjyshat. Ashtë pjesë e vetë pranashe kura da me vlezët vetë, këtu edhe për pjetë. Ashtë mullë që e kom ba me në të stomen në vitin 1963. Kjo ishte shpia që i ka nërtuar në të stoma me mjeshtërin e ti, me gurë të latuam tanë me dorën e ti dhe timen e disa mjeshtrave që ka pas Plani. Ishte shpje pare që umullua me tjegula të marruna në vorë Tiranës dhe gjithë lanën tullun nga pjeshka e Planet Pishet. Pra kjo ishte një shpje e një lenon të mënë njërë artistike. Kanë kënë themelet e shpis në staks.
parit në Shniks e Kolnoshit. Ajo është kulla e në Shniks që ka bën Kolnosh Arena. Edhe këtu është toka e ti që ti kur këna kenë një trull bashk. Kodra e kirit, shpia e plumë pranashit. Ato që duken atje? Ato janë bjeshte e planit, panat. Këtu jenë atë para shpis, pranash markut të kur. Mënej, kur janë da vlasnit bitë e pranash markut, i ka ra hisë e plumë pranashit me djelë dhe. Lajvogl. Lajvogl. Këtu janë rritë 6 bitë e plumë pranashit. Këtu kom lele vetë në këtë shpi dhe bile janë gëzua shumë njerëzit kur kom linë vitin 41 edhe kështu e kujtej për gjithjetën këtë vend me malë, me dashurit malë. Shpia Mark Zefit, kushërin ten. Këtë kule ka bën vetë me duart e veta. Që është 1962-63. Tu ka dhe gjitha këto pemë si ka bën me duart e veta. Ka kenë shumë punturë. Kjo është shpia Pjetër Tolës, fisit tonë. Kjo është djali i tij Noja. E ka ndërtu vetë si mjeshtër Pjetra këtë shpi. Por edhe mirë majtë e kanë... Me kurtlatu me... Pelan më shkatru, dhe më sot. Tanë me kurtlatu në tre bavë. Në kodër kirit, kjo tokë i kara në desi i vatë pranashit, sot është e në vatës e gjënë vatës. Jenë dhe të shku të blini, kodër kirit i kanë thamë që ka keni një uftëm. Këtu blini është kenë shumë i malë, është qujtë blini i vatë marashit planit, por tash blini a tha kanë dalë këta dhezit e ti, tre. Ky vene ka marrë emnin prej lumit kirë, kodre kirit, ku buron kiri. Ashtë të quajt rrugë e shalës ky vend gjithmon, dhe gjithmon shtektarët që kanë ardhë nga shala, ose edhe kanë shku në shalë,
kanë pushuar nën hijen e këtij blindit. Jena tek i shpia e Dednerut e Sokoldec edhe sot e kon Sokullit. Kjo në fillim ka kenë shpi bjeshket, por ma vonë u këthy edhe me jetuat të në kohën ta. Palnja quhet. Suka e Martikolës planit, jena duke pa bjesht e planit dhe gjith pyet qen nga kodre kunjes e deri në lbunin e shalës, atje ku kanë verue, në quat lbunin e planit një pjesë, ku kanë verue e vjeshtua baba jem e të parët e mi me shumë vite. Edhe vetëm ka takua me ruajt shumë baktin në të vene, ku po bisedojmë. Tu nëllemi të këshpje e Qoçmarkut, Mark Prels, ka kenë kul tre kaqe, këtu ka pasë bjeshken, për ma vone pa të ba bjeshke dhe vri, pa të dimnua vazhdimisht e veru o këtu. Këtë kul e ka ba në këqoqa bashkë me miste vetë, mina shnoshin e zhenoshin e kirit.
koloni Sokol Staks. Në këtë krye ka mush gjithmonë ujë gjithë lagja e gropave gjatë vjetës. Është ujë shumë I mirë. Stani I bishks prana shmarkut, pat prana shik me vlazën. Këtu ishte guri bulerave të ujt, që vund të nëna e me bulerat, drenezionja, për t'i ne ujt fresk në hjetahit. Ishtë qërëniku I tamlit për kopajat dhe ishte guri për t'hip me mastu me fut në qërënik kopajat. Kështu I këna thamë qërënik. Tu jemi të kroni, ashtë qëjtë kroni I bardhë, ku kemi mush ujë për të pi të stani që kem. Ashtë kemë një ujë jeshtë zëkonisht I mirë. Nënë e me e kishtë detrushme që ka banan të shpis pranash marë, ku të zëf pranashit e të vat pranashit. Ka tre herën ditë me mush ujë këto. Një herën më gjesën natje, një herën mjes ditë dhe herën darkë. Tu ka pas edhe një barë që është quajt bari I zinit, kur gravet juraket zi, arshin njërzit dhe marshin këtë barë, e shtypshin me kryp, edhe jadilshin zinit, e thoshin që është barë shumë mishrus. Këtu nëllimin kodrë lërës, kundra bjeshkve edhe pranë stanit lërës, Ne si mi emen prej këti vendit si quat kodra e lera se kemi marë si unë në lera, ashtu edhe pa lera. Qysh me baba tone kanë marë këtë mi emen. Në të bjeshte lartë atje ku quhet ishte e vogël, lëbuni I planit dhe lëbuni I shalës, atje kanë pasverue baba e gjyshi e axhat mi me bagti. Dhe gjithmonë kur dalshin me dele atje, u marshim vesht me za prejnë këtë gurë edhe u përgjeshin atje e I fyqim si keni nje, si e keni punën, a vitna një bëlmetin, po ju avisim bukën e me radhë. Këtu përpara nësh, quhet rathtori I Qoçmarkut. Ai ka ken I ruajtën për Livatsanët, dhe kena vazhduar deri sa ka hi kooperativa, kena vu salën të. Quhet rathtori Sud Pales, Maji e Zez, Elbunit Shals, Rruga e Majes, Qetat e Thiks, Thika, dhe vjen Talosi I Shals, Manej, Boshi I Planet.
Panorama ka ken e bukur edhe ashtë edhe sot, por këtu ashtë ba një pyllë malë atas prej popullit që ashtë lagu. Këtu quhen menrat e planit, ku kanë verue Lagja Mahal. Këtu ka qenë lëbuni, ku ka ken shpje preknot planit. E më nej ma poshtë vjen shpja tona të tajxave të mi që kanë veru atë, ku poj shuhën ma vonë. Thank you.
beredisjet e shpis për nash markut, edhe në përgjësi në një taktuk e dodajvet, një kjoj përqenërimi. Djathas është shpis kolmarkut, djathas taracat, e këtu janë shpis kolmarkut, planet. Je është kodra gjatë, rasat e dama të kuon për me madhe, është kuon për me madhe. Po, po. E derin kryt është shpis për nash markut. Pruat shkomi korbit, edhe deri afer kufi me pak. Majtas janë shkomi korbit, shpis kolmarkut, djathas janë pogut. Kjo pra është shpis për nash markut, tonaj përsel. Në gjithë poarë tonë, me cindra e cindra vjetë. Djalit ti edhe i shumë tjerëve para arës të ti. Po qenë dritë? Këtë borja kjo ba... Po qenë dritë e dhjeve? Më hindi babës vetë. Bash me të vazhë. Shokoldez, të nëshniks, ma si për po shohë me odhërë. Edhe kënë është vorë rionë. Torqës, i cili ka dek 25 vjeqë, në moshën më të mirë, edhe ka është dasht me dalë nusën e ti, por këtu kena shumë njërës të shpisë tonë, këtu kam nanën, katër vlezën, është edhe vorri i plumë prenashit, që ka hi maj vorri. Marit prelvac, i cili e ka hapë për zgjallit vetë. E këtu kemi shumë burra e gratë fisit tonë,
Ashtë pranashmarku, qoçmarku, ashtë vetë pranashi, tëmë pranashi, edhe të funit ka hinë në të stoma. Një moshë të re. E lingjonja. E me zinon në ucë. Edhe nana e ti lingjonja. Kisha është në notë, kisha vërëzëve plani dhe boksit. Kjo është vori i Patër Geglums, të cilin e ka vërros një piti Nikol Shytani, pas shumë viteve të burt e vujtje. Plan për dalë me i ba 2-3 dit pushimin këtë vend bashkë me gruën edhe me djallën e matë dhe me nipin. Edhe falem në rëzotit Mullar Asti që i këtë rallë dola. Unë me folë drejt kam shumë vite që jetën këtë shpi, jëmë martuën në vitin 59 edhe kam jetu bashkë me gruën, moshatar 3 jena martu. Moshën 7-18 vjeqa, kena linë e rritë 9 fmi në këte shpi. Këtë shpi e kena nërtu me shumë mune djerës në vitin 63. Edhe kështu që kena kaluaj jetë të mirë në marveshtje me një tjetërin, por edhe me fmin e me shëqnin, edhe jam shumë i lumëtur. Pavarësisht se mulla mundësia më lagua për i këti venit, po me malë ti venit, me malë të munit e djerë që kanë bërë parë tonë, edhe nërë ta alonë me ta, me të për ta një jetëm. Po gjithë se si edhe ma mire, jena banë që këna ranë qytet. Falneraj shumë edhe ty më rëdaj që ne keni munë këtë punë. Shqyqyr që ke qa kujtën e kesh jetë gjatë? Në më gjoja. Luke! Kjo është një duha Krishti. Gjepanec. Që ta prifë Zoti mori herësirë dhe e arrarizove nipit qëllimet si pak. Na e na martue, na ko falë Zoti në në fmi, i këna tonë shno shemirë. Këtë dhe? Si të nëshë? Nuk ka fe, nuk ka fe. Kujtën bujt i me halët e saj. E vetë mira ka qa kujtën. Hajtë të vjetë një dhe juj. Ja di zati shumë dhe nere. Se i kom rritë, pa më digëm zërëm, pa më vëzua, kon i kom shloshe mirë. Ja di zati të shlëmë shumë dhe nere, se i kom mirë zhëtë ku i kom. I pash me jetë ku dojke? Ne e kjojnë të duke ishte. Kriso bashkume. Ma dhe zëtë me e prej mërë tanëve. U falen e talve jena se mërë pjesë në këtë organizim që organizaj baba, në veçon ti falen e babën, që ka 3-4 vjetë që... Do t'i kejnë me dita si vlaj ma thëmë këtë punë. Organizor këtë punë, kjoft me jetë, mërë të shneti mërë babë, e i pash me jetë tonë. Lëmë në gollë. Edhe kushtë t'i falen e tonë nga zemë, dhe shëndi i falenërë këtë bëngojnë, si i gomë e të troje.
O i herë për veti loqa lire dhe ku e tonë ku shko ka e në kufri në uëthët. Më kanë një më mërë i të fminë, më kanë doshtë shumë. Do të kalojnë vitet të tjerë, brezat do t'i shtojnë kësaj familje. Të tjera faqe do të shkruaj historiku i fisit të dodajve dhe të gjithë dukagjinit, por ky dokumentar i realizuar në vjeshtën e vitit 2014 do të jetë një kujtim i bukur, një vlerë të çmuar. Ato shtëpi shekullore që kanë filluar të braktisen, ato bjeshke dhe livade që rallë po e dëgjojnë fyellin e çobanit. Ndoshta do ta kujtojnë gjatë si lamtumira të këngë të gjatë që ndue Lera e këndoi një ditë vjeshte në bjeshkët ku lind dhe u rrit. Lund goja, moro! Shë tua mira, po që i fasin e bërë.